zullume të shëmtuara. Orin e Bie sqaron përse iku nga Partia Demokratike. Berishës i mbaroi cikli. Moderatorja Orin e Bie ka treguar se arsyeja që nuk u tërhoq nga ekrani, siç paralajmëroi, ishte se u shkëput nga sfera politike kur nuk mori mandatin për deputete. Ori ka thënë se edhe pse nuk fitoi, nuk është shkëputur nga Partia Demokratike, por për shkak të konflikteve dhe interesave brenda partisë, të cilat i cilësoi si zullume të shëmtuara. Për marrjen e Partisë Demokratike nga Sali Berisha, duke se ne Bie nuk është dakord pasi sipas saj cikli i ti ka mbaruar. Un kandidoja se do të bëhesha deputete. Po ti mbani sa un premtimet, ata që si mbajnë premtimet vazhdojnë atje. Le të themi që politikën në një farë mënyre e kam lënë në gjumë. Nuk shoh asnjë cep ku mund të angazhohem. Un nuk jam pjesë as e Bashës as e Berishës. Isha në Partinë Demokratike se mendoja, besoja se gjërat mund të bëhen më mirë. Nuk kam ikur kur ndodhi Basha tamam. E lash un. Nuk kam lëm Partinë Demokratike, por gjithë këto zullumet që bëhen për gjithë këto interesat që nuk më përkasin mua, zullumet të shëmtuara fare, keq, keq, keq. Për Berishën sukses, se do të më pëlqente që Partia Demokratike të kishte një lider të përfaqësonte demokratët dhe shqiptarët, jo ata që kanë kryer ciklin e vetë, nuk kam hequr dorë. Sa kohë këta pozihen si gjelat për karigjet e veta, ka thënë ajo.